Gjatë 24 oreve të fundit në veri të Kosovës janë regjistruar 3 incidente, respektivisht raste të djegjes së veturave. Të qytetarëve që kanë konvertuar targat, njoftoi Ministria e Brendshme e Kosovës. Incidente në veri, si kurse barikada në rrug, u paralajmëruan edhe zyrtarisht nga përfaqësuesit politik të serbëve, në Kosovë dhe presidenti i Serbisë. Kada kažem miran demokratski, nëse Prishtina fillon me dhunë, me ndonjë veprim lidhur me konfiskimin e automjeteve, ne do të bllokojmë të gjitha vendngalimet dhe hyrjet nga veriu drejt Kosovës qendrore. Kryetari i listës serbe u deklarua pas takimit që partia e tij pati me presidentin Aleksandar Vučić, derisa me 31 tetor, s'ka dona fati vendosur nga qeveria e Kosovës për konvertimin e targave të lëshuara nga Serbia në ato RKS. Si pas presidentit të Serbisë, targat e RKS janë të papranueshme. Nuk ka dorëzim, targat KM do të mbeten. Nuk do të lejojmë që në Kosovë të ndodhë sërish 17 marsi. Duke pasur frikë nga rritja e tensioneve në veri të Kosovës, Bashkimi Evropian kërkoi nga Kosova dhe Serbia qetësi, derisa po kërkon gjetjen e zgjidhjes për targat, e që në parim do të ishte shtyrja a fatit për së paku 10 muaj. Ajo për të cilën më së paku ka nevojë Serbia e Kosova është të ketë më shumë tensione. Ne po punojmë me partnerët tan, si dhe me autoritetet e Kosovës dhe Serbisë, në mënyrë që të parandalohet çfarë do shkëndije e përshkallëzimit të situatës. Derisa SBA-ja dhe Bashkimi Evropian kanë kërkuar nga Kosova që të shtyja fatin për konvertimin e targave, presidentja Vjosa Osmani tha se Kosova vetëm po e zbaton ligjin. Dhe si rezultat i kësaj, Serbia po kërcënon me dhunë e me barikada, të cilat si që dini janë shkelje e të drejtës lirisë lëvizjes. Shtyrjet e afatit për targa nuk po preferon as kryeministri. Unë i ftoj të gjithë qytetarët serbë, të cilët i kanë targa të stërvjetruara, t'i kthejnë ato të Republikës Kosovës. Por njësit konstatojnë se nëse autoritetet në Kosovë insistojnë të mos e shtyjnë afatin për konvertimin e targave, konflikti është i mundshëm. Në rast se qeveria jo nuk tërhiqet nga kjo ide për të zbatu me një nëntur vendimin për targat, unë në kam frikë që do të ketë probleme atje, do të ketë konflikte dhe faj do të imete qeverisë Kosovës që po të regohet jo kooperative me komunitetin ndërkombëtar. Që nga 1 shtatori, Kosova ka filluar procesin për riregjistrimin e automjeteve në targa RKS. Pas 31 tetorit, qeveria e Kosovës njoftoi se automjetet me targa serbe nuk do të lejohen të qarkullojnë brenda Kosovës e as të kalojnë kufirin.